Partizani kërkon të lërë pas humbjen e thellë që pësoi të mërkurën ndaj Besës. Ekipi është mbledhur për të analizuar gabimet e bëra në ndeshjen e fundit, si dhe për të përcaktuar strategjinë që do të ndiqet në vijim të kampionatit. Trajneri Neptun Bajko e ka cilësuar këtë analizë si të dobishme për të evidentuar gabimet, të cilat nuk duhet të përsëriten në të ardhmen. Në lidhje me ndeshjen e javës së dytë të kampionatit të zhvilluar në Kavaj, për televizionin Klan, trajneri Bajko deklaron: Edhe lehtë edhe vështirë të flasësh pas një ndeshje e cila ka përfunduar me një rezultat të thellë. Kjo nuk erdhi si pasojë e presionit të bërë nga Besa dhe ekipi u lëshua në sajtë këtij presioni nivelit lartë të lojës së Besës dhe psoi 4 gola. Humja është e rëndë më për masa që nuk na lejohet, por unë kam besim se ekipi duhet ta kalojë sa më shpejt të gjë. Të gjitha problemet që kemi ne i dim vetë. Për trajnerin e Partizanit situata ishte deri diku e pritshme, kushtëzuar nga forma ende jo optimale një pjesë të lojtarve. Në lidhje me derbin që do të zhvillohet të shtunën ndaj Dinamos, Bajko shton: Unë mendoj që do jetë një Partizan tjetër në pikpamjet e lojës. Në të rezultatin nuk di çfarë të them sepse nuk ka ta një që e parashikon. Unë them që ekipi do luaj mirë. Partizani ka zhvilluar një stërvitje të lehtë ku lojtarët janë ndarë në dy grupe. Në ndeshjen ndaj Dinamos konfirmohet mungesa e mbrojtësit Arjan Sheta, i dëmtuar në takimin ndaj Besës.